Përpara se të flas të t'i përgjigjem kësaj pyetje, në radhë të parë falenderoj Beratin tim, i kam ardhur për dashurinë e këtij qyteti dhe dua ta projektoj të ardhmen e këtij qyteti. Jam shumë i lumtur, por i bëj një thirrje gjithë qytetarëve të Beratit dhe të kurorës time që të dalin në votime me dashuri, pa eksese, pa probleme. Unë sot luftën e kam me shtetin. Dhe ata që votojnë Pavlo Shkarpën, luftën e kanë me shtetin. Ne jetojmë në një diktaturë në demokraci, sepse këtu po shikohet një gjë. Shteti po bën shumë gjëra në fshehtësinë e tij. Unë i bëj një thirrje dhe i them nga kjo nga kjo qendër votimi ndjesë pastë kryeministër diktatura në demokraci. Gjithsesi të dhashë përgjigje meqë fole në podcastin tënd. Gjithsesi, unë kam ardhur për t'i shërbyer këtij qyteti, për t'i dhënë ngrohtësi këtij qyteti, që qytetari më i thjeshtë, më i vobekt, të jetë pjesë e punës sime, sepse kjo bashki ka vite që është mbyllur për njerëzit e thjeshtë, për njerëzit punëtorë, për allexhinjtë që janë shtuar dhe në mënyrë progresive numri i tyre ka vajtur shumë i lartë. Unë dua të jap këtë mesazh. Berati është i yni. Ne kemi nevojë për këtë qytet. Berati nuk ka shumë nevojë për ne, por ne kemi nevojë për këtë qytet. Dhe Berati sot duhet të flasi dhe të zgjedhi njeriun më të mirë, jo partiakun, që është shkop dhe marionetë e atij që sot drejton këtë vend. Sepse unë kam projekte, kam shumë dëshirë për ta ndryshuar këtë qytet, sepse këtu investimet që kam parë gjatë këtij muaji që kam bërë fushatë janë investime të kota, pa vlerë, pa jetëgjatësi dhe marramendësja këtu është që këta që kanë drejtuar qytetin e Beratit janë bërë tashmë të pasur dhe unë i kam prekur plagët e qytetit tim dhe kam thënë që ju me taksat e beratasve jeni pasuruar dhe taksat e tyre nuk i keni çuar te ndriçimi, nuk i keni çuar te rrugët, nuk i keni çuar te kopshet, nuk i keni çuar te çerdhet, nuk i keni çuar te sistemimi i ujërave të zeza që njerëzit po vuajnë shumë dhe kjo është keqardhje. Megjithatë, unë i bëj një thirrje dhe një herë qytetarëve, dilni në votim. Këta duhen përmbysur. Këta nuk kanë vënë mend, më vend në këtë qytet, se kanë 27 vite që e drejtojnë këtë qytet. Unë nuk e kuptoj ç'kërkon ky ministër që dha dorëheqje, që s'duhet ta hiqte dorëheqjen. Unë e kuptoj që e dha dorëheqjen për të veshur kostumin ministror. Por, le t'i çonte po të kishte dëshirë projektet e tija. Ai nuk konkurron me njerëzit që duhet të konkurrojë. Po ai konkurron me partinë shtet, konkurron me biznesmenët që janë pjesë e tendrave, që e kanë vjedhur dhe e kanë rrashkapitur këtë qytet. Dhe unë po ju them një gjë. Po e mora, çdo gjë do kalojë në skaner, por unë do jem kryetar i bashkisë Beratit, e hapura bashki nga ora 8 deri në 8 darkës, do jetë e popullit të thjeshtë, do pres çdo njeri, do mësoj hallet e çdo njeriu dhe do bëj atë çka sot ju nuk e mendoni se si do ta shikoni qytetin e Beratit, sepse Berati unë kam ardhur ta projektoj të ardhmen e këtij qyteti. Unë ju falënderoj nga zemra gjithë mediat, mos prisni asnjë fjalë nga këto që thashë, jepini like, çojani mediave tuaja dhe thojni që Pavlo Shkarpa ka dashuri dhe dua që vërtet ky qytet të lulëzojë. Pse? Se Berati ka një pashaportë. Unë si kryetar i shoqatës Berati kam lobuar fort për Beratin UNESCO. Zoti kryeministër i kam bërë me lekët e mia, meqenëse rivali im nuk t'i tha këto fjalë. Kam ndërtuar grupin e këngës popullore Shyqyri Fuga në Berat. Kam lobuar për heqjen e një shkëmbi që ishte rrezik i madh për familjet e lagjes Mangalen, e shumë e shumë gjëra të tjera. Por unë nuk dua të ngre kult individi këtu, por i kam bërë nga dashuria për qytetin tim. Nuk i kam bërë me tendra, nuk i kam bërë me projekte që të marr lekë nga ju, po i kam bërë me dashuri për qytetin tim. Kjo më dallon mua sot nga rivali im. Unë kam dashuri për këtë qytet. Dhe kush ka dashuri, do e ndërton qytetin. Faleminderit të gjithëve edhe një herë mirënjohës nga zemra, nga thellësia e shpirtit tim. Shumë mirënjohës. Faleminderit. Shumë të gjithëve. Ju jam mirënjohës. Shumë respekte, shumë konsiderata, si jeni më të qeshur të jeni. Po, po. Falenderus, të gjithë. Shumë faleminderit. Mirënjohje dhe respekt për gjithë qytetarët e Beratit tim. Dashuria për ta më kryer në qytet. Atëherë të fitoj Berati. Bravo. Mirënjohës.